Prokuroria e krimeve të rënda përfundoj e time dhe dërgoj për gjykim rasim dodën, gjyçtarin e Sarandës të akuzuar për korupcion pasiv. Burime pra organit të akuzës të nëse, në përfundim të etimi Doda nuk pranoj të firmos të akuzën, edhepse u provua se kishte kërkuar rreth 80 milion lek në këmbim të një vendimi. Para Doda i kërkoj për të favorizuar një palë në një qështje civile, për të bërë më të besu faktin se vendimi do të ishte në favor të kësaj pale, Gjyqtari një ditë para seancës për fundimtare i dha dispozitivin e vendimit i cili do të ishte në favor të ti. Të nesër men gjyqtari shpalli vendimin duke i dhën të drejtë palës tjetër, pra jo personit të kontaktuar për i ti. Për të përvuar pretendimet e kalzuesit, prokuroria urdhëroj kontrolin e kompjuterit të gjyqtarit. Pas rikuperimit të dokumentit u vërtetua se pjesa e fundit e materialit ishte identike si ajo që kishte paracitur kalzuesi. Më herët në vitin 2009, gjyshtari u procedua penalisht për shkelje gjatë kryerje së detyres, nërsa në vitin 2010, dota është akuzuar për veprën penale të fyërjes. Nga në tjetër nda i ti, por dhe bashkëshortes gjithashtu gjyshtare, ka një etim përfshejet të pasuris nga ilë Për të njëjtat të akuzan në sistemin e drejtsis janë arrestuar dhe tre gjyshtarë të tjerë. Dhe të mpagdit nga arrestimi i dodës policia prangosi gjyshtare në lejës para Shevi ademi. 55 vjeqarja u arestua pasi kërkoj para në këmbim të një qështje divorci. Në vitin 2013, policia e tiranës ndaloj i shkreu ne, gjukatës së pukës shtje fëndeshi. Rangosja e ti erdi pasi dyshoj se ishte përfshirë në skandalin korruptiv të publikuar në media, ku emri i ti lako e si personi që kishte marrë para në këmbim të lirimit nga burgu të disa personave. Ndërko në vitin 2014, gjyqtari i korqës Dimitër Pojanaku arestua në një lokal në Pogradec, të kësa merte lekët për një qështje në të cilën kishtë edhe në dorheqen.